Javën që vjen kam provim me orar të zgjatur, pra nga ora 13 deri në orën 16:30. Dhe nuk kam ku të fal namazin e ikindis. Nëse nuk gjej vend për ta falur, a mund ta fal në namazin e drekës? Mendoj që në situata të tilla dhe rrethana të tilla ka lehtësim për bashkimin e namazeve. Pra nëse nuk është e mundur që në sallën ku bëhet provimi të falësh namaz, pra ky provim që zgjat 3 orë e gjys, a 3 orë, 13 me 4 me 16 e gjys, bie 3 orë e gjys provim. Unë besoj se nxënëse në këtë lloj provimesh ju lejohet shkoj në banjë. Apo jo? Ju lejohet 5 minutë shkoj në banjë. Atëherë në këtë 5 minutë ti fal namazin e ikindis. I lutesh Zotit, i falësh Zotit, edhe Zoti inshallah të çel horizonte të reja, edhe inshallah Taala të forcon memorien për dhënë përgjigje sa më të pjekur. E nëse nuk del puna apo koha, apo mendon se nuk është fort komode kjo gjë, atëherë mund ta bashkosh me namazin e drekës. Nëse kjo pyetje është bërë nga student ose studentët cilët janë të ardhur në Tiranë dhe kanë ardhur vetëm për mësime, çështja është e lehtë, sepse quhen udhëtar dhe i lejohet bashkimi jo për provim, po i lejohet në origjinë të bashkojnë drekën me ikindin, akshamin, me jacin. E nëse pyetja bëhet fjalë nga nxënësit janë venali ose studentë që kanë vendosur të jetojnë në Tiranë, atëherë në raste të tilla dhe situata të tilla, nëse mendojnë se është e vështirë kjo punë, atëherë mund t'i bashkojnë. Atëherë mund t'i bashkojnë. Allahu Xhelalu Xelaluhu thotë në Kur'an: "La yukellifullahu nafsan illa wus'aha." Allahu se ngarkon njeriu te mundësive të tij. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, siç tregohet në Sahihun e Buhariut nga Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhuma, i cili ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka bashkuar namazet Medinë pa shi dhe pa smundje. Pra ka pas një arsye tjetër, por nuk ka qenë arsyeja e njohur, arsyeja e smundjes dhe arsyeja e shiut. Kur e pyetën po pse e bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një gjë të tillë, ka thënë Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu: "E arada an la yuhrija ummete." Deshti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ummetin e tij mos ta vejë në vështirësi në situata të tilla. Pra ka momente një që nuk është as si as shi dhe as mundje, po i ngushtohet puna që pa tjetër duhet i bashkoj. Nëse i falë në kohë, i vështirësohet situata, atëherë në këtë rast ka tolerancë dhe ka lehtësim dhe Allahu e din më së miri.